S'mu ka bo bre bajat, nuk është aty po... Ua, diqysh femna si t'ja nisin ma lyp kartelën, ma lyp pinin, diqysh fort më vjen një farë svedi. Edhe, a din, me të thonë, si t'ja nis me të vetë ku, ku ke, çka bone, me kënë ke, a din, çka kjo ki me këtu, e ku na është, ja pse, ja çoje, ja çoje ato të shullës nalt, ja ule poshtë, ja lëshoje ujën, apo më rëvesh si farë sene, nuk më dën, sa e do biznesin, edhe diqysh, Me më shti bre, që lirije, unë jam zog i lirë, nuk kom qef me më shti komp me një këpucë. O, Xhemajl, nga se i hine llugav, nga, si e mërë për kësa farë punësh, qka ko me mësit nue, me bo bashkim, me bo dy, dy një qift bashkë, mu dasht, më thirë mu, a për kësa farë punësh ke ngatruar person, po të kallëzoj, s'mirna unë me kësi sene. Sa liri? Sa qka? Sa pare liri se një unë e ty. Ti me desht edhe paret me ta qitë për para, i shet dy qena, ti që nxinën pis, ti ndon që ata. Po kallëzëm, hajde. Vje momenti flasëm edhe për pare. Leti.